si çdo sezon veror, edhe këtë sezon policia e shtetit ka marrë të gjitha masat për mbarvajtjen e sezonit veror, veçanërisht të trafikut rrugor, për shkak të fluksit të madh të ngarkesës që ka sezoni veror në çakun e Lezhës. Gjithashtu në shërbim të policisë lokale ka edhe grupet SNS-së, por edhe në vijë shtet. Gjithë shërbimet e policisë shtetit janë në dispozicion për pushtuesit, për gjithë qytetarët që kalojnë pushimet e jetojnë dhe banojnë çakun e Lezhës. Çdo ditë ne patrullojmë vijnë për këtë darë të shigjinit, duke ju gjendur sa më afër pushuesve. Edhe pushuesit janë shumë bashkëpunues dhe shumë dashamirës ndaj policisë së shtetit. Edhe ne kjo gjë na impenjon më tepër të jemi sa më afër dhe sa më pranë tyre për çdo problematikë të cilën ata mund të kenë gjatë pushimit të tyre. Ju urojmë pushuesve pushime të mbarë, edhe i sigurojmë që policia e shtetit është non-stop pranë tyre. Jemi në një patrullim të zakonshëm sot në qarkun e Lezhës, ku mbulojmë zonën e Ranës Hedhun, plazhin e qytetit Shëngjinit dhe zonën e Talës. Jemi këtu për garantimin e qetësisë të pushuesve dhe për t'juar ndihmë pushuesve në rast se ata kanë nevojë, si dhe për kontrollin e mjeteve lundruese, që mos të përbëjnë një rrezik për personat, për pushuesit në zonat e plazheve. Kemi një bashkëpunim shumë të mirë me policinë e rendit, me patrullat toksore, për koordinimin e veprimeve tok-det, për t'ju ardhur në ndihmë sa më shpejt dhe sa më sakt çdo lloj problematike që mund ndodhur të jemi aty në moment. Jemi patrulla e policisë së rendit, e qytetit të Shëngjinit, në stacionin e policisë së Shëngjinit. Gjatë orëve të para të mëngjesit, kaloi në mbështetje të policisë rrugore për sistemimin e trafikut në qytet. Dhe pastaj në orët e vazhdim patrullojmë gjithë sektorin e plazhit duke marr kontakt me pushuesit për problemet dhe hallet që mund të kenë. Jemi zyrtar policor të policisë së Kosovës, kemi ardhur në Shqipëri në bashkëpunim sigurisht që është kontrata me shtetin e Kosovës dhe Republikën e Shqipërisë, kështu që do të mundohemi që t'i bëjmë disa bashkëpunime shumë të mira për t'ju ndalë ndihmë sipas rregullorëve të komunikacionit të trafikut, domosdoshmë do t'ju ndihmojmë kolegëve shqiptar për rregullimin e trafikut, pasi që është një fluks shumë i madh i bashkëqytetarëve tonë si turista. Besoj që kemi kaluar mirë, ju përshëndes gjithashtu për mikpritjen që na keni bërë brenda Shqipërisë.